Prej si besimtarëve, Umeri, Allahu qoftë i kënaqur prej tij, njihet për drejtsinë e tij. Njihet për ndjenjen e mbikëqyrjes së Allahut të lartësuar, se Allahu i lartësuar e shikonte, e dëgjonte dhe njihte gjithçka me hollësi. Të ndjenjës së mbajtjes së amanetit, të ndjenjës së mbajtjes së përgjegjësive. Dhe pikërisht për këtë ne sot kemi shumë nevojë si besimtarë dhe si të gjithë qytetarë, domethënë të këtij shteti, të këtij vendi ku jemi. Umar ibn Khattabi radiallahu anhu, për të cilin profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin që dietarët e konsiderojnë dhe vlerësojnë si të mirë, nëse pas meje do të kishte ndonjë profet, ai do ishte Umar ibn Khattabi. Umari, i cili këtë ndjenjën e mbajtjes së përgjegjësisë, pra ndjeshmërinë e çuarjes në vend të përgjegjësisë, çuarjes në vend të amanetit që Allahu ja kishte caktuar, sepse ishte i prisi i të gjithë ummetit, popullit musliman, nga lindja në perëndim, nga veriu në jug, pra të khilafetit gjigant, njihet se ka thënë, nëse qoftë dhe një mushk do të pengohet në Irak, atëherë kanë frikë se Allahu Azza wa Jalla do të pyesi mua që pse nuk ja rregullove, nuk ja shtrove rrugën asaj. Pra deri këtu arrinte ndjenja e përgjegjësisë dhe ndjenja e çuarjes në vend të saj. Ndjenja e çuarjes në vend të përgjegjësisë, të amanetit, të udhëheqjes. Vërtet një fjalë e madhe, fjalë e rëndë prej Umarit, fjalë e cila i dredh zemrat dhe fjalë e cila na sqaron, na bën të kuptojmë pikërisht që thash, ndjenjen e çuarjes së përgjegjësisë dhe amanetit aty ku duhet. Ndjenjen e drejtësisë në të gjitha aspektet e saj, në të gjitha aspektet e saj.